Në një mbrëmje të veçantë mes miq, drejtuesi zhvendor dhe figurave të njohura të Shkodrës, ambasada austriake festoi 62 vjetorin e rilidhjes së marrëdhënieve mes dy vendeve tona. I pranishëm ishte edhe ambasadori austriak Hans Sattler, cili bashkë me vlerësimin për marrëdhëniet e mira mes Shqipërisë dhe Austrisë, garantoi mbështetjen e vazhdueshme të shtetit të tij. 2018 është shpallur viti kulturor Shqipëri-Austri dhe prandaj kemi menduar një sër aktivitetesh të përbashkëta, tha më tej Sattler. Vor 62 Jahren verabschiedete das österreichische Parlament das Verfassungsgesetz. Kënaqësi që festën kombëtare ta festojmë në djepin e kulturës. Kjo ditë simbolizon diçka shumë të vyer për vendin tonë dhe të gjitha shtetet, rimarrjen e sovranitetit plot. Jam i gëzuar që mund ta festoj këtë moment të veçantë këtu me ju në Shkodër. Dëgjova nga një shkodran këtë frazë: Shkodra Austri besë burni. Kjo shprehje ka shumë të vërteta brenda saj. Bashkë kemi kaluar 250 vjet. Konsulata e parë në Shkodër u çel në fillim shekullin 19 dhe që prej asaj kohe kemi kaluar së bashku momente të bukura e të vështira. Ndollit me themelimin e shtetit të Shqipërisë dhe kontributi Austrisë njihen më së miri. Ajo që është veçanërisht e rëndësishme për mua është se ne nuk jetojmë vetëm me të shkuarën e historisë. Në çdo marrëdhënie, nëse duam ta mbajmë të fortë, duhet të investojmë. Kjo ndodh çdo ditë në bashkëpunimin tonë bilateral. Ne kemi këtu shkollën austriake, e cila është një fabrikë ekspertësh për IT-n. Ajo është ura më e mirë lidhëse mes dy vendeve. Të dy qeveritë tona vendosën që vitin 2018 ta pagëzojnë si viti kulturor Shqipëri-Austri, ku janë planifikuar aktivitetet pa numërta, opera, opereta, marubi e të tjerë. Mes shumë aktiviteteve kemi zgjedhur një ekspozit fotografike në marubi dhe një koncert për festën e Pashkëve. Të pranishmit i përshëndetje dhe konsullin deri Gjergj Leqeza. Më pas, mbrëmja vejoj me biseda e trokitje gotash mes të pranishmve. Festa Austrisë, përveç Tiranës, festohet çdo vit edhe në Shkodër, një nga qytetet me lidhjet e hershme me shtetin austriak dhe i pari, ku pati një seli konsullore 250 vjet më parë.